Të dashur me që është momenti që bashkë në vijem të ndikim rubrikën tonë e vërtet e pavërtet, të kuptojmë se kush ka krizë në qefës dhe cila është e vërteta e fejesës të shumë përfolur të Granit Canës në Big Brother. E ndikim bashkë në vijem rubrikën e radhës. Kriz në lidhjen e Adrian Gogjës. E vërtet. Gjatë kohë pa folur e raportuar për Adrian Gogjën, këngëtari po tregohet të jetë hermetik duke u shkëputur në tërësi të plot nga syri i publikut. Pavarësisht i fakti, në media prej kohësh është bërë publik lajmi lidhjes së tij me ish Miss Globe, si Dorela Dauti, por shifti nuk po kalon kohët më të mira të mundshme. Këtë ka rritur ta kuptoj pridhe nga burimet të sigurta. Besohet se ata kanë pasur një krizë gjatë muajve të verës, periudhë prej së cilës bukuroshja po qëndron vetëm në Ferizaj dhe jo në Shkup. Ajo tashmë nuk e ndjek Adrianin as në rrjetet sociale, teksa ky fundit ende po. Me sa duket këngëtari ende s'pas ka hequr dorën, ndaj urojmë që të ketë një shans të dytë në këtë raport dashurie, që si gjithë të tjerët ka ulje ngritjet e veta. Graniti i fejuar, tërsisht e pavërtet. Na është bërë si shtëpis. Granit Cana, djaloshin nga Prishtina me aventurën e tij në Big Brother VIP dhe gjithë dramën që po e përcjell është ndër më të komentuarit. Si i till, nuk po i shpëton as komenteve sa i përket pjesës personale. Së fundmi u përvol se ai është i fejuar jashtë. Prive u interesua dhe kuptoi se kjo gjë nuk është e vërtetë. Për parahyrjes në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, ai ka qenë një situatë të paqartë jashtë, por vajza me të cilën ka qenë lidhje, s'është ajo që po përflitet. Në asnjë moment të jetës së tij, Graniti nuk ka qenë i fejuar, ndonse lidhjet, siç na tregoi motra e Genta sot një javë për Prive, nuk i kanë munguar asnjëherë. Golde G me befasinë një vjetorin e Guerilit? Shumë e vërtetë. Ariana Gushi prej javësh ka një paralajmërim. 28 nëntori, cili e bëri baba, këtë vetë do jeti veçantë. Kjo sepse, në një vjetorin e ardhjes në jetë të djalit, ai do t'i dedikoj ati një këngë. Projekti titullohet Guerilli dhe do të vi një ditë para ditëlindjes së parë, me datë 27. Mësohet se kënga do t'jetë me një mesazh që do t'a përcjell përgjatë gjithë jetës të birin e artistit, por jo vetëm kaq. Prive mëson se për herë të parë publiku do të njoftohet me Guerillin, të cilit prindërit në muajt e parë të jetës i kanë ruajtur në maksimum privatësinë. Përpos kujtimi bukur për Guerillin, i till duket se do jetë edhe për fansa, të cilët mezi po presin të njoftohen me të voglin e familjes Agushi. Prive. Prive.